With me. Njerë me ka një rëthumë prej shumë njerëzve është gjoja me vetmume. Sepse do të kuptosh se nuk je kujt me ju drejtue. Je kujt me ju drejtue. Nga njerë, vetëmija është me mirë së rëthimi me njerës që natën të vrojnë, e ditën të qajnë. Po edhe vetëmija është të ranë më revla, e ranë së zbanë. E ranë është kure ke nga të veti një zemrë që e donë. Po me e ranë bëhet kur zemrë që e donë. Zemrët që e do në rejë për dikan tjetër. E ti... Ti bëshë vetë vetëmija. Ajo është vetëmija me adhimshme. Ti shëndrosh në dhimbje. Ti bëshë vetë dhimbje. Bosh vetë dhimbja. Po edhe me ranë është, kur krejtë e dinë që ka jetë u hjekë. Kur njerëzit shojnë vetë mija ju vjenë gjuna për ty. E kur ata nalën të folin, të ngushlojnë, ty, ty dhimbje nuk të ndalin ndatë. E krejt që ka ban ti ja udhëron një busqeshit fëtëft. Një busqeshit fëtëft se s'ke që ka me bo. S'ke që ka me bo tjetër. Ose një levizit kokës i shenë pohimi, demek. Po, bre, po. Pasën më një shtririt që plakat duarve të ftohta. Vend fjalis. Qka me bo? Kështu e ka jetë. Zanëp mund është me qitë. Se i vetë mi zanë që ka dalë prej teje, i vetë mi zanë që ka dalë për i teje një kohë të gjatë është zanë i vajtë e i klithë më të vojtjes. I vetë misë e i heshtjes tanë. Vetëmi tjetër e ranë është vetëmi e që lisë e burgut, kur je i dënumë pa fajë. E kur drejtësia ndahet me provat rreme. E veç drejtësi. Veç drejtësia e nuk mbetet. Atë vetëmi mas shumë t'i rëndon fakti që ti e din se njerëzit të dashur kanë nevoj për ty. E ti. Ti si e aty. Sa e sa ka dija është imbushur me gjunahe. E prej gjinohem nuk e ka kolaj asë shpirtin me dërzue. Sa,
sa e sa ka dije, ka shkaktu vetmi pa hak. Kan kallzu shumë raste. Kan kallzu shumë raste kur shumë njerëz pa njerëzi. Kan bo pa drejtësi e kan shkaktu vetmi në emër të drejtësis. Kur ju ka ardhë qasti me dhanë shpirtin, jenë lidhës që njëje. E janë derë që kanë hjekë shumë. E janë lutë me ju dalë shpirti sa ma shpejtë. E janë lutë me ju dalë shpirti sa ma shpejtë, po jo, jo. Kalzoj njerëzit. Kalzoj njerëzit që i kanë pa në deregje të ranë, tu mos mujtë me dhanë shpirtë. Dhe shkaktu vetmi, e me ban shpirtra me vujt. Mos mena, mos mena që kime pas jetën e mirë, e vdekjen e letë. Zot mos na sprova. Zot mos na sprova e të mirëtët atë mirët. Vetmi e me mirë. Vetmija me e mirë është kur ti vetmohesh e largohesh prej epshëv dynjas, me bo halvet. Insani ka nevoj shpesh me bo halvet, me u vetmu. Me u vetmu pa njerit gjallë, me jakajt halin Zotit. E me fol me Zotin të e dit që aji, ajo është të të ndigjue, e me i thonë, o Zotë, unë kam nevoj për ty, e jo ti për mua. O Zotë, veç ti e nësi e në heqë. O Zot, beje që unë me dit me të malnue. Beje që unë me dit me të malnue, me u vetmue, me meditu për krijimin tënë. Çfarë mirësie ka dhënë i malnueshmi. E me u kënaqë me të mirët që i ka kriju në këtë botë. Sa ma shumë e ndjen praninë e ti, aq ma mirë. Aq ma mirë kime kuptue që vetmija e vërtet në fakt nuk ekziston. I vetëm është vetësha e. A e malnishmi krijues. Alvetit ban hajrë, jo me bon si ritual. Sepse nuk ka, nuk ndo një kuptim ashtu. Po me bënë si nevoj. Edhe kur jenë vetmi në kësaj bote, vetmo ndryshe. Vetmo të u largu për i menimeve të dy një lekut. Mena për te tyne. Mena për te dy njas. Mena se eksistenca jo nuk e ka kofinin. Nuk e ka kufinin të muret e dynjas. Eksistenca jo nuk ka kufi. Nuk ka kufi sepse ne jemi krijimit pa kufishmit. Shpirtin prej ti e kemi. Ne kthehemi tek ai. E me që ai është i pa kufishëm. Qysh mundet? Qysh mundet ekzistenca jonë me pas kufi. Vetmohu dhe mëna për pjesën tjetër të ekzistencës. Mëna për pakufishmërinë. Dije që vetmija është pjesë e jetës pa një ose më shumë krijesa të vdekshme.
edhe ti. Edhe ti je i vdekshëm. Dura. Dura se edhe vetë mija mbaron, si kur se edhe vetë jetë e kësaj bote. E gjithçka. Gjithçka që është këtu kryhet. O njeri, së do që vetëmija jetës të shkakton dhimbje, dije që dhimbja jote është as me pak e as me shumë se nevoj për dikan, për një krijesë. Krijesat braktisë, por krijuesi. Krijuesi nuk të braktisë kur. E kjo i bjen që ti në fakt kur nuk je i vetëm. Kur. O njeri i mirë, dije që kur krejt harrojnë, aje në duartë të cilët është shpirë të jetë nuk të harran kur. I malë nesh mi krijuës nuk të harran ty. Nuk të harran ty edhe kur ti e harran atë. Harran.